Unë mendoj se qeveria po los një strategji, po e pompon shumë, se kjo është njëri skandaleve, se ka problem, dhe s'ka problem nëse dështon. E ka gjetë edhe kurbanin, këtë do marim qafë, jam i bindur për këtë. Ka bërë të Por mirë. Spaku ka bërë gjë më të mirë, sepse Spaku ka plot punëra për të marë. Është krimi organizuar, sigurisht, është korupcioni, edhe kemi disa krime, neve njëri e përmandi, do më thënë një linjë, hoteleri turizmin, që parat e krimit të investojnë atje dhe zgjidhja më e mirë, por unë kam ca krime aktuale, i kam krime, do të Shpesh. bëshlajmë, po të japë unë krimin. Ndimat e Covidit, do të është rasti pastër për të hetuar Është dëmuar në nga Spak nga Spaku, më opozita. falë, për të hetuar Kjo nga është. Spaku. Kanë abuzuar me shportën ushqimore që njerëzit do të merrin, e kanë amplifikuar çmimin, krimi i pastër i njerëzve në detyrë, pra korrupsion i pastër i njerëzve që kanë abuzuar me detyrën, është objekti punës së Spakut. Një, autostradat 20 milion euro kilometri linear. Milot e keni Nuk ka përkallur rëndësi. tretën e re 20 që milion është euro nënçuar? që nga kjo këtu afër që kemi këtu Do t'i në mes Tiranës. arrestoni flamur. Një Lesa kanë sekund, një bërë. Çfarë kanë bërë? Një sekund, një sekund. Do t'i arrestoni. Edhe një herë. Të Tu trije po sepse flasim për është në Spakun. fundit. Spaku nuk është Jo, do ta lejojnë drejtësinë nuk të është veprojë. institucion politik, është shtetëror. Dakor. Ashtu dhe tjetër. tjetër, pronat publike. Unë do të them një fakt. Jam drejtues politik për qarkun e E Florës. Vlorës, për Lëvizjen Socialiste për Integrim dhe për shkak të edhe natyrës time, pra edhe për shkak detyrës që njerëzit nevojtar Të paraqiten në kërkojnë ndihmë dhe në një mbështetje. mënyrë apo në një tjetër, edhe për shkak të natyrës time, që mendoj se jam i gjendur, më vinë shumë njoftime dhe unë kam një Për pronat publike. deklaratë për pronë publike në Sarandë. Po vjen pronat publike të qeverisë, të bashkisë. Dhe Është të jetoj deklaruar. Spaku, jo, nuk e di unë, se kështë deklaruar, për deklaroj unë sot. Dhe Është të deklaruar jetoj dje nga zoti bashkë. Spaku, lidhjet familjare të njerëzve që janë në detyrë, Në Sarandë. atje në hipotekën e Sarandës, dhe ja të ke kanë pronën. Dhe unë për këtë po flisja që nëse ofërleja e famshme do po është duke hetuar emra të përveçëm, duhet të merret dhe me nënën dhe me babain dhe me motrën dhe me vllain dhe me vjerin dhe me lidhjet e tyre dhe këto duhen hetuar, duhet kohë. Prandaj unë thosha që ka nevojë për hetim dhe këtu duke sikur do të dështoj policia e shtetit, po s'është faj policisë së shtetit, po është faj politikës që imponon policinë e shtetit dhe ushtron presion Dakor, politik. jemi në fjalin e Ndërsa fundit. Po, po. OFL-ja do të bëj punë, të çoj të jetë e suksesshme në raport rast, me Spakun, po të lutem, hetoj rastin e Sarandës. Fjalin e fundit mas. Jemi, jam dakord me ty. Flamuj, Spaku është i jo, pavarur jashtë. OFL-ja. Jashtë. OFL-ja. Jo, Spaku është ja. Po pa presion politik, pa presion politik ja, nuk bën po, dot asgjë. Po politik tash. Kështu që do ju shohim kur të vini. Pikërisht këtë pyetje do të bëja sot. Kë do kë do arrestoni? A do të shohësh përpara godinës shtetërore të në Sarandë? Të shohim. Do vetë do ta bëj denoncimin atje. Të shohim po e bëj po nis çktuja. Zoti Çelë, gjithë këto denoncime që po bën opozita dhe ju po flisni edhe në emër të opozitës për oligarkët, për krimin ekonomik, për gjithë. Unë folën emër të qytetarëve të Sarandës. Okej, ju folë dhe si politikan, se normalisht po flisni si politikan. Po jam përfaqësues. A do të vijoni këto denoncime në zonën time atje? Mo dëgjoni pyetjen e lutem. A do të vijoni këto denoncime edhe nesër kur të jeni në pushtet? A do ta lejoni drejtësinë të veprojë? Tani pyetja përgjigjja do sigurisht që do jetë po, por faktet dhe historia ka treguar që qeveritë nuk e kanë presion, lejuar, presion, kanë bërë presion ndaj sistemit drejtësisë. Arsyeja pse ne u distancuam nga partneri ynë koalicioni ishte pikërisht ne e denoncuam gjithçka që po bënte në lidhje me kanabizimin e vendit, e denoncuam ne dhe u distancuam politikisht. Sepse jam i bindur që në llogaritë e atij e sabgjut, ishim ne viktima e radhës. Ishi, do më thënë, kurban i radhës do ishte partneri politik. Pra ndaj nuk jeni më në koalicion? Nuk jemi, më mirë në opozit. Okej. Okay. Jemi shumë të lutë nuk shumë. Më mirë në opozit? Po. Edhe vitin tjetër? Nuk e di, të mbeta të lëste popullë, por ne nuk kemi marë pjesë. Po në garë shkoni për të qenë në qeverisi, jo në opozit. Pa tjetër, pa tjetër, flasë më minë opozit, fola si partner në koalicion, e vëmë morëm ato përfajsimin ton, e pamë nëse si po ushtronte gjithë mekanizmin
keqbërës, pra kriminalitetin e kemi një qeverisje, dhe u distancuam, jemi njësor me popullin. Jemi njësor me armësh. Jemi juaj nga parlamenti i bëri aq dëm sa po i bën Rama vendit, kështu që jemi disa herë nuk... i ka shërbyer ndoshta edhe këtyre lloj situatave që janë. Është risk që e keni marrë pasipas së fundit. E keni marrë riskun dhe sigurisht do të përballeni me votën e qytetarëve në zgjedhjet e ardhshme.